E bia e gëzoj me nip, Josefina Topalli shijon kohën me të voglin, del foto. Para pak kohësh e bia e gëzoj duke bërgjyshe për herë të parë, Megi sollin e jetë një fëmijë e tani e gjithë familja ish kryeparlamentares, po i shijon këto momente. Megi dhe bashkëshorti i saj u bën prindër të një djali, familja Topalli është treguar shumë e rezervuar dhe akoma nuk e ka zbuluar një foto të portretit të foshnjës. Mirë po daljet në publik duke shëtitur me karocën e ti nuk i ka kursyer. Fillimisht ishte Megi ajo që e nxori voglushin në shëtitje nga liçeni së bashku me vllajën e saj, ndërsa tani ka qenë gjyshja e ti, Josefina Topalli, ajo e cila ka dalë për shëtitje me nipin nga liçeni artificial. Një pamje aq e bukur.